Ndeshën që njërë. Përndesh, mështë të gëtë. Publiki, apo gjemotit që thënë jo, për dhe i kanë shumë. Dorë të kitë dhe nërë. Kërë mësë më ndesh ka shumë të kjebon si Ismail Qemoli? Sinqeresht. Fanderit. Fanderit që erë dhe uqë. Mirë që gjitha, Allah është përblet për ftesën. Fanderit shumë që jo. Pasoj që do të kaloj mirë. Po. Në ndirë qafsh. Dorë të kitë e porë të që të ndërë. Me që është emisioni pak relax, du më të aboni pytje para se me fillu me seriozitet, ka erë dhe a kishë posë o të kryqa, se ju e gjëllorë të drejtë e kini, s'kini o të kryqa. drejtë, mirë, falinderit shumë, mirë shumë. Se zakonisht tash edhe këta, du më thonë që përplasin për feje, kështu përthujnë, drutë kanë fillu me hypë shumë hoqë, nikon 80 euro metra drua, po, tha, një unë e tha nëse vazhdojnë me hypë qështu, tha, ka më nabu lozë më dhe për zjarë në gjenemit, veç mund zëjtë dhe qysh. Ja, mos është qëtësani se Zoti e spravon njerive dhe spravon, po pastaj e rregullon jetën ma mirë se që njerive ja rregullon vetë vetës së vetë. Absolutisht. Edhe jemi të nderuar dhe të begatuar që jemi besimtarë dhe besojmë bindshëm dhe këtë lidhja jonë ajo që është me sinqertja dhe me serioze është me kryusin. Kur në varësh pe i kryusit, atë që të bënd që ka thojnë kryesat pastaj për ty. A kur në varësh për i krijesave, krijesat nga njëherë din me të zhgënyën, nga njëherë ta kthejnë shpinën edhe ma të dashurë. Po, ta kthejnë shpinën, të lënë vetë, ndoshta edhe momentet ma kritike, në momentet ma të rënda. Dërsa, kur jemi me krijusin, krijusi është i gjithë mëshirshëm, dhe është i dashur për robrit e ti, dhe ai në këtë botë, edhe ata që janë besimtarë dhe janë besimtari, trajton në mënyrën më të mirë, është i drejtë, drejtësia e tij është absolute, ndërsa në botën tjetër, normal, ati është i gjithë me shirëshëm, robrit e ti ata që i luten, i përullen, i përgjerohen, i shpërblen me shpërblimet e shumë feshta, ju jep ma shumë se sa që kam punuar, ndërsa ata të cilët kanë refuzuar thirin e ti, ata që se kam besuar, ju jep betëm ato që e meritojnë. Dhe dy rrugë janë për atje, edhe ato janë të drejta, njëra ka vujtje dhe peripetie dhe mundime dhe hargjime shumë rruga e zjarët, rruga e gjehnemit, Zotin arrujt për ti për i zjarit, edhe rruga e gjenetit është e letë, nuk duhet shumë investime kapitale, nuk duhet shumë punë. Jo, nuk duhet shumë pak. Jo, jo se këtë i badetet e adhurimet jenë në natyrshmërinë e njerëzit, jenë të natyrshme. Nuk janë diçka që s'mund shme bërë. Jo, jo, nuk duhet me u lodhë shumë, për shambull, për me bo gjenohë, për shambull, për e zomë, duhet me bo dhumë, me bo zullumë, pa drejtësitë të tjerëve, do të me pi alkohol, apo me pi pije narkotike, apo runa zot me shantazhuë, me linqhuë, me kërsnu njerëzit, duhet dhe me thonë projekte të dhimshme, edhe duhet përsham me vjidhë, duhet kogja një farë projekte me bo, jo natën, kur njerëzit jenë fjetë, ku ta dione. Ndërsa ne, besimtarët muslimane, kemi letë si zgjohet shtatë me shpërblime, në fillim e në shtatë, e falenderon Zotin, i thru Zotit, falenderimit të jakojnë Zotit, që ma ktheu shpirtin pasi që isha i vdekur dhe ta e është kthimi. Kjo është një do për i dove që me njerë starton me shpërblime. Me njerë duke qenë ashtu në pijama, shkon në banjo, Allah ju ndërru për nevojt fiziologike, edhe aty është një do para se të hym banjo, edhe aty shpërblime. Edhe kur të dalim prap, është një do e shkurt pa shpërblime. Kur të dalim prej shtëpis, kur të hypon makin, kur të kthejemi shtëpi, e kështu me radhë, pas ta vjen koha namazit, pun të leta, që janë shumë të natyrshme edhe për shëndetin e njeriut. Bravo.